Është qelur në fishtë të Zadrimës, ekspozita e dytë personale për i drurit të ricikluar me autor artistin kosovar, Nagi Petashi. Në këtë ekspozit, autori paraqiti 18 vepra mozaike portretesh të personaliteteve të shquara të Shqipërisë dhe Kosovës. Është ekspozita e dytë, do t'i ekspozoj 18 punime, 18 figura, 18 personalitete shqiptare, duke fillu nga Skënderbeu, nga Ukshin Hoti, Gjergj Fikshta dhe shumë personalitete tjera. Sepse e kom një lidhje tash dhe kjo puna e Fikshtës, unë jetoj në Serbi, po i di shumë vargje për menç të Fikshtës dhe i kom recitu, komendusia kom bërgj një portret. Ky lloj arti ekspozit i kësaj mozaiqeve, jo se unë e kom zbulu, mozaiqet janë punu edhe shumë para mu, po është një gjetje artistike, më i më thonë, për shkak se kërkoj shumë lojët drënjive me njansat ndryshme dhe me ato njansa e formoj ose e krijoj një figurë. Është rëndësishme se prej 18 figurave që sot ekspozohen, janë të përdorëra dyku 30.000 copë drunit, dhe me thonë format ndryshme. Po vazhdimisht që i rri pas është forma katror e prapaskenave. E kom një inspirim nga Teatri Kombëtar i Prishtinës. Ajo e ka një fasad, ashtu diqish e kom përcjell shumë shpesh teatrin, edhe aty jam inspiru prej fasadës. Ndër 18 personazhe të hedhura në kornizë, vetëm një prej tyre jeton dhe ajo është Fahrie Hoti, e cila për veprën e saj jetësore është rënditur krah figurave me vlerë kombëtare. Unë jam e privilegjuar që jam pjesën e teve, dhe pse këta janë gjithë vdekur, unë jam e gjallë, por gjithmonë duhet me mendu njerëz për të gjallë, që ke e vlerë që një njerëz i gjallë që ka bo shumë për vendin e vetë, sidomos për gratë që kanë humbur burrat 99, kemi fillu piliqit, kemi bo diçka më ndryshe, tash jemi një kompani që jemi të njoftën, jo vesh në Kosovë, po jemi në gjithë botën, që gratë krushës dhe prodhimit e tyre edhe një herë faleminderit. Por kjo ekspozit nuk mund të realizohi kaq bukur pa mbështetjen dhe bashkëpunimin e Ardian Pajazit, drejtuese e Kult Plus në Kosovë, dhe biznesmeni Altin Prenga, që u bë mikpritës i kësaj ekspozite. Një grua e Kosovës që për te dhimbjes, do me thonë, kanë zjerë guximin edhe ka kriju një biznes të madhë që u shëndru në një grua inspirim për filmin Zhoj. Tash Zvone ka inspiru edhe në Agipin dhe është portreti vetëm i një figure të kësaj ekspozite që është akoma gjallë, që e bën edhe më të veçantë për faktin se botresh dihet që pas vdekjes i njohin vlerat e të tjerëve. Faria është një person i gjallë që jem të anjoft kontributin edhe derisa është gjallë. Ideja jonë është ajo e përheshmja që me konvertu në një vend ku ka kënë burg politik për para, me këthu në një vend ku ka optimizm, ku vlerësohet produkti shqiptar, ku krijohet një tempull i vlerësimit produkti shqiptar, ku kultivohet art dhe shije bashkë. Edhe ideja është me vlerësu dhe figurat mëdhaja kombëtare, siç janë këtu, por idejet e artit edhe të ekspozitat e artit që do jenë vazhdim, nuk do të jenë tona me motive, por preferuam me nisë me diçka ku është me motive kombëtare, ku i jepet edhe vlerë historike gjatë. Ekspozita do të qëndrojë e hapur për një javë, ndërsa veçantia punimeve të ekspozuara pritet të tërheqë një numër të lartë vizitorësh.